Detyroj, nëse hajs do mirë, po kritika e PSD-s në raport me asociacionin. Po marrë. Do të bëni një pyetje. Dardonet, a trashëgimia politike Shpendahmetit si 8 vjet kryetari i Prishtinës. PSD-ja tani udhëhequr prej Dardan Mulliçajt, a distancohet për asaj trashëgimie apo e pranon si trashëgimi të vetën? Vetëm të doshë me ditë për spori 4 vjet të para janë vetëvendosje krejt bashk, domethënë. Pastaj edhe rizgjedhja është vetëvendosje, janë 3 vjet që ai ka qenë 3 vjet apo 1 vjet të gjysmë. Gati 2 ku ka qenë edhe PSD, se mas ne edhe një vjetë fundit prapë s'ka qenë PSD. E dihet taj pun, po nëse po danë kuptimin e vlerav, na kemi qenë bashkë, dhe unë përgjithsinë du të menda, pra atë sa kem qenë, nuk kem qenë qeverisje, po për ndryshë nuk na përfaqësën. Do me onë, qeverisja nuk na përfaqësën për nga karakteri ideologjik i punës që është bëhatë. Mandati i dytë? As i pari, as i dyti nuk na përfaqësën, po na jemi kohën bashkë dhe tash na nuk mundë me thonë që s'kem qenë aty dhe s'kem bashkëpunu. Okay. Po nëse më thu, a kishe dasht Prishtina, me pas një qeverisje të tillë, për kujdo, kisha thonë jo, pa janë gjitë emnin personi. Mirë. Së është ideologikisht jo, se unë doshta, po me qenë se u distancuë, tash, doshta me ditë, a nënkupton kjo edhe distancimin për esoj që Shpendahmeti në rrugëve të Prishtinës ju kanë gjitë emnat të terroristëve, si që është Vojokushi, Vasil Shanto, Vasil Aqi, ose emrin e Omer Nishonit që ja ka dhonë titullin Heroi Popullit Shqiptar Aleksandar Ankovicit, e që është një rrugë kryesore në Prishtinë, aty te gjimnazi Sami Frashëri. Besoj se duhet me vesh Shpendahmetin për këtë punë, nuk është që mund të thash, nuk na ka përfaqësuar në asnjë dimension shqiptare. A pajtoheshti me to apo i distancuar prej këtyre se kryetari aktual i Prishtinës, për shembull, nuk po bën asnjë sen me ndryshu këtë fakt. Kjo do të thonë që ai po pajtohet me to. Nuk e di se cilin për emnave të si për përmena. Po si dita se cilin për ty në historinë mas mirit që më u pozicionu, po për këtë fundi që e lidhe me Rankovicin që përthu, normalisht që është pa pranushme. Do me thonë, nuk bensoj që Kosova duhet asnjë personin, që farë do nacionaliteti që oftaj, që i ka bo krime ndaj njerëzimit dhe që farë do vrasje tjera, me qenë figur emblematike një shteti. Mendoa se do merresh me flamurin që e provokoi direkt zotëri. Jo, provokova, ja njofta të drejtë. Provokimi i bie provokim intelektual i një debati rreth përçasjes në veri, për cilën edhe ju Spahiu, edhe Molliçaj absolutisht jeni diametralisht në dy e shihni ndryshe situatën. Po, produktet e dialogut, përçasjen e Kurtit dhe shumë çka tjetër. Jo, dosha, domethënë e para, draft asociacione që e ka bo, po mendoj, Isa Mustafa, Hashim Thaçi, është dhënë në këmbim të asgjëje. Do më thonë, thjesht është dhënë. Ti ke thonë, ata kanë punuar veresi, tani Albini nuk punon veresi. Dhe e dyta, do më thonë, nuk ka qenë plani franko-gjerman që nënkupton njohin de facto de jure të Kosovës. De facto dhe de jure? De facto dhe de jure, naturisht të se. E dyta, prandaj kjo është një dallim shumë i madh. Dallimi tjetër, akoma më esencial është nëse asociacioni me çfarë do kompetenca do bëhen në kohën kur ka qenë në realiteti i tillë çfarë ka qenë në veri të Kosovës, kjo kish me agravu edhe më shumë, domethënë sepse pozicioni status ka rëndësi. Në anën tjetër, ti tash edhe nëse bën asociacionin, kur ti ke heq strukturat paralele për i veriu, kur ti ke marrë, ke heq dinarin, kur ti ke vendosë aty flamurin, kur ti e ke marrë komplet në kontrol veriu në Kosovës, ka komplet një tjetër kuptim. Mendoj që ajo që është më mira për opozitën, është që mu fokusu të dështimet Albin Kurtit dhe jo sukseset e ti mja konsideru dështime. Sëpse dështimet naturisht janë të shumëta, por veriu është sukses i Albin Kurtit. Vetë fakti që asë një lider deri me tani i Kosovës nuk e ka ngritë flamurin i Kosovës në veri. Së është të vërtet kjo për dënë, ti përdu në ashtë anë se cilin venë. Se në pika kufitare ka pas flamur. Jo, Dardan, nuk është e vërtet. Në pika kufitare
edhe me Albin Kurti nuk ka flamur të Kosovës, për shkakun e idejës së Budallakav të reciprocitetit të Edita Tahirit, e cila... Marveshje se integruar të kufirit. Po, sepse atëherë, Serbisë, naturisht, Serbia nuk ka interesu me qitë flamur në kufi, sepse aje konsideron kufi administrativ, jo kufi... Bandrej, shtetror, po. Jo kufi shtetror. Kështë që aje ka thonë, s'po qesim na flamur, as ju me s'qit një flamur. Si që është bo... Ka pashku të kufi një, kumë. Po, si që është bo dhe recipro... Ekipati dhe vetë, edhe ekipranu. Ku të pashku të? Jo, është rëndësishme. Gona Albin Kurti të shqit, dhe më thonë, kjo flamuri i Kosovës.